Për shembull, ti më parë kështë vërejtje sidomos për Ministrinë e Jashtme. Pse? Ministria e Jashtme, zë Rutina, si një nga ministrit kryesore që ka, edhe ajo që e ka bashkuar ma atë të Evropës, atë, është Ministria Ndërlidhëse e Shqipëris me botën. Ti tani si është e mundur që në rronë në katër qeveri, 5-6 ministrat jashtëm kanë nërëshuar në të katër qeveri. Kjo nuk është... Unë verë, ja, po marim rastin konkret. Në qeverin e Mitsotakisi, ministri jashtëm grek s'ka nërëshuar, po a i ka qenë vendjes. Pse? Janë njërës që kanë një përvoj në këtë përvoj. Do me thënë, Emira ishte të mos nërëshoj zonja Gjaçka, apo të lije që të ditë mirë bëshati? Zonja Gjaçka nuk do e zhvu fare, se zonja Gjaçka së është marë kur në herë me organizata nërkomtare. Nuk është marë fakti që tani u vu një minister të paktën, i cili ka punu në OSBE, ka pas funksione, ka drejtu organizata, dhe më thënë që kanë pas lidhe jo me NATO, jo me të kryon një bindje që do jetë një njëri më i përshtatëshëm për këtë punë. Po dhe ndërrimi ministrave kështu, është një... Nuk është serioze, se sa to që atë vendimet kryesore, edhe për politikë në jashtë, edhi i merë vetë, por punët në mrena në ministri, ato voglimat, ato që të themu prapaskenat e voglima, në fakt, voglima si janë ato, se janë gjitha ato jetë njerëzisht, të cilët kanë karjera, të cilët ndikojnë jetë njerëzisht të tjerë. Me gjithë se për ambasadorët, me siguri i merë mendime dhe nga sigurisht i bëndve kryeministri, po e kam fjallin ato punët e përdiqme, ajo i drejton. Kështu që unë mendoj që Ministria Jashtme duhet të kryoj tani një vazhdimësi, të paktën, mendoj unë. Të mostrojt më tani? Po, një ose dy duhet tjena të persona që lëvizin. Jo, lëvizin, dhe me thënë, hajde,